Gazetari Hoxha paralajmëron fundin e Metës, na kanë vjedhur edhe kohën matje. Gazetari Poli Hoxha gjatë një emisioni televiziv deklaroi se Ilir Meta ashtu si Berisha do të përfshihen në hetimet e SPAK për korrupsion. Hoxha tha se Meta, por dhe partia e tij do të bëhen pjesë e tranzicionit të drejtësisë për të korruptuarit. LSI dhe SHPK është një lëvizje që ekziston, lideri po ekziston dhe ajo. Në momentin që liderit i fillojnë problemet penale, pije në letargji. Kur është në pushtet, fryhet, shkon 250.000 vota, kur nuk është në pushtet, thahet. Në këtë kuptim, nuk e shefare. Ilir Meta në e shoh si pjesë të kësaj që po ndodh me Berishën, e pres të ndodh si me Metën ashtu dhe Ramën. Kolonale të këtij tranzicioni e kanë gatuar vetë fatin e tyre, jo ne, na kanë vjedhur edhe kohën matje. Prej demokracisë mendonim se do të hynim në Bashkimin Evropian dhe kaluan 32 vite dhe ende nuk ka shpresë. Si mund të themu vajzës që voto për Berishën, duhet të hapim rrugën të rinjve. Këta nuk lëvizin, nuk shkuleshin as me votë. Tani të ndiqet rruga penale. Tha Hoxha.